nisën nuk i publikojnë. Artan, Artan ju thotë se ta po duhemi na rrudh pak se po duhemi bëni qeveri bash. Unë tash trova pyetin, ki informata është intuit, është amencim, apo ka informata shtesë që këta e mbo bash një qeveri se zi përfshirë se që shtat me së rëskaliste. E kom dhe, që shme thonë, deklarim nga vetë kolekt opozitar këto kurri. Presin, me nëzis presin i bashkëpunim me levizin dhe ndosje të armën. Ma thojnë këto. Ma thojnë vetë deputet kuvend të Kosovës, neve në thojnë që dhe t'ishtë mirë nesër mas nesër për hitë procesëve me u bo bashkë. Po tash na, në situatën ku nuk kemi me pas nevoj për tjere, me kryu përgjëtësi ekstra pas taj në bashkëqeverisje, nuk mujna me thonë që tash kjo është synimi jonë, sepse për me posynojmë nga vetë me marë dhe besoj që kena me marë vetë pra. E merë një vetë. E kena në qështën e president, qështë do një mja bëbë me presidentin. E, tash qështë e presidentin. E, të punë e presidentin është pak problem. Tash poshë këpëll këthejme i prapë të mundësia e koalicionë, vartan. Po. A, do të bënë i koalicionë, edhe me konë, qështë do një mja bëbë punës presidentin. Tash, nëse, për shemëll, e kemi referens njërën e fundit, votimit presidensës, gjitha partit, grupet parlamentar, janë vëdishëm rrëth një fokti, fidan, që posu votu, posu zgjedh presidentin, në legislaturën e rej, vendi shkon në zgjedhje. E nëse me të vërtet, partive opozitare, ju kishin konvenu prap zgjedhjet, kur ato kanë mi hup, tash në nënë shkurt, dhe prap janë të gatshëm me shku në zgjedhje të reja, atëre le të blokot kuvendi, sepse fund-fundit kështë e përsaktume me kushtetut. Pa 2/3 të votave, nuk votohet presidenti i Republikës Kosovës. Pik. E nëse nuk ka unitet, së paku për me zgjedhë presidenti. Normalisht që vendit i apët rruga për sëri për zgjedhje. E herën e fundit e kanë kuptu shumë mirë këtë punë, nuk kanë dashtë me reziku për sëri edhe një cikël zgjedhjeve në Kosovë, edhe me vullnetin e tyre të lirë e kanë votu presidentën dhe sot Kosova ka president. Njëjtë në gjatë do të bojnë prapë. Te presidentja, 5 orën mundësin, të përshkak mundësis më në shku në zgjedhje, e bojnë po të nëtonë me kapë lëzike në opozitës. Po s'ka nëse dalin ta mirë në zgjedhje. Dalin mirë në zgjedhje edhe kriot mua betis që mujnë me suvenin prapë në zgjedhje. Pidan, nuk ka asë një indikacion që këta ka me dalë mirë. Bashë që asë një. Nëse po, hajde po ullim argumentoma pëse. Tashtë të cilis që po vjenë këtu pëmë thotë, ne jemi të partë me sondajët më rrënshme, tashtë vëllë sondajët që një 35%, a i tjetëri, se cilis që arë të më kanë thonë, ne jemi të partë, ne jemi të partë, filoni kriministë, filoni kriministë. Në regull, tashtë unë jam, në mujna me folë, sepse lëvizave të ndosje do të del fituse. Edhe unë ty, na folëm pak, përmenda, rritjen e pagave, rritjen e penzioneve, rritjen e mbështetjes për lehona, për fëmi, universiteti faljaset e tjera, të tjera, këto, tash, këm drejt më thirë në këto pozicione. Po ku për basojnë ata rritjen e vetë, që kanë bo o fiden? Pa da ta përdojnë, që kanë bo këta, me 3 miliard budget, Besja Mustafa, ta i kanë marru, tha, dy rrugas, dy rrugjo. Jo, jo, kjo shpja, që më prizrenu në shtim nëmëroj 5 rrugë që dhe janë bome vetëm me budgetin e Kosovës, po kjo është taj gara lëkë që ka bojnë këta. Me të vërtet është fymje për qytetartë e Kosovës, ku ka i dëgjën ka pletë. Së kanë bo kur gjo, një ure kanë drejqë, a për një me po mendojnë se qytetartë këto nuk pishojna? Sigurisht që kërkesa për investime në Kosovë është shumë e madhe se sa i ka mundësi të bugjeti. Por kjo është komplet që shme thonë një propagande postër opozitare. Ka shumë investime sepse ka bugjet madhe. Pra ndaj e kemi edhe rritin e pagave, pra ndaj e kemi edhe pensionet, pra ndaj e kemi edhe këto që i përmende maherët. Po unë përdu me ditë, cila është arsyja e rritis në bështetis ndaj opozitës, kur gjëheq, nëse kriterë... Dështimi qeveris, ato dëtojnë dështimi qeveris, gjendja aron ekonomike, shtrajtimi sanave, largimi zëndrat të strej, mungesa investime për kapitalin, masat, raportet për BN, raportet për Bashkimit të Amerikës, kjo është narrativa opozitës. Vetëm ja gjonë, nëse kriterë për rritjen e tyne është, do me thonë, ne përdorim kështu faktin se kush ka folë ma pali dhe atër e po, munën me uthirën e ta. Kush ka ngrej ma shumë vëmendje rrëth zhvillimeve politike duke folë gjonat koti, atër e në regull, po, për pes nuk kanë asë një bosk. Artan, të qështja e presidentit është mundësia, po të qështja ne kemi pavën kalume në kone vlanit, që nëse nuk dështoni pari i dytit i kalohet mundësia. Qka nëse i kalohet mundësia dytit? Qka nëse ju shtinë në blok? Me një 48%. Që shdo një mja, bo? A ki preferenca për koalicion? Jo, absolutisht jo. Jo. Nuk kemi preferenca. Nuk kemi preferenca edhe në fund të fundit, adi që është fidan... A kini vijat kuqe për në parti politike? Fidan nuk isha thirë vijat kuqe. Duhet me qenë shumë arrogant për me thonë vijat kuqe. Fund të fundit, dajmi subjekt demokratik, edhe gjithmon kemi shprejk adi shmërin për bashkëpunime. Dere sa kemi gjitha forësi programore, do parti po thonë që ka njës një farë procesit reformës në branshme, nuk për duhet ajo reformë, po me vendosë kështu vijat
kuqe apo vijat betonume, jemi të hyrë një fazë ku Kosova si është kthy normaliteti politik, menojone është një raport ndërkombëtare, po flasim për avancimin e demokracisë në vendin tonë, për sundimin e ligjit, ka përfunduar ajo epoka e atyne parpolitikanëve të konsumum, cilën, që me thonë, kam bukë si farloj gjonësh, po me të vërtet po besoj që e kemi mbështetjen e mjaftueshme qytetarëve deri në fund. Ende do të ketë kohë për veprimet të cilat qytetarëve do t'i arrisin ala më shumë besimin në qeverin Kurti, edhe besoj që nuk do t'jemi të mvarur, pra po thonë, nuk do t'jemi të mvarur nga vota e asnjë subjekti politik, edhe se qeverin do t'a bëjmë vetë. Do t'a bëni vetë, i bindu në kjo pjesë? Jam i bindu. Hipotetike, po dilni 48%, a keni frikë që muaj në partitë opozitare më bëbashkë me bëhatë qeverin? Ju pak edhe alarmute, po dojmë në arrut. Qërë qytetarët e Kosovës në këto i këminis takimet shumë fidan kështu në për lagje, pshatë. Halo, jo në këtë intensitet, në qyshe do fushata elektorale, po e vrej një gjo. Qytetarët janë të shqetsun pak edhe me këtë fatë. Po i bëjnë kësi pytje hipotetike, që ka nëse. Për ta